Fundjava e artit në ambientet e kuvendit të Shqipëris hapi dyert për ekspozitën Nostalgji për Tiranën të piktorit Serge Petrella. Tirana e vjetër, traditat, zakonet, kostumet dhe shtëpit autoktone erdhën për vizitorët përmes panelit të piktorit të talentuar. Duke shprehur emocionet e saj për një mbrëmje kaq të veçantë, kryetaria e kuvendit Josefina Topalli tha se kjo ekspozit i bën nder jo vetëm institucionit, por çdo qytetari. Besoj se në nër të veçantë tek familjet e vjetra tiranëse, kjo është një ndjenjë e brisht, një lloj dëmshurie, po edhe një lloj kujtese e fortë që e përjeton Sergjoja në peizazhet e tij të mrekullueshme. Sergjo Petrella po ka një veçori krejt unike dhe shumë ekspozitat të Sergjos janë hapur për të ndihmuar njerëzit në nevoj. Vetë piktori Serge Petrella, duke i shprehur mirënjohjen kryetares Josefina Topalli, tha se çelja e ekspozitave të tilla në kuvendin e Shqipërisë është element kulmor në jetën e një artisti. Piktori Serge Petrella me pikturat e tij kontribon në aktivitete bamirësie. I pranishëm në ekspozit, kryetari i Shoqatës Tirana Arben Tafaj vlerësoi iniciativën e kryetares së kuvendit si një mesazh mbështetës jo vetëm për Tiranën, por për çdo qytet tjetër të Shqipërisë.